Una cila është nxjerrë nga dokumentet, nga fletat posjeduese në dy komunat e Preshevës, do të shohim se dikun rreth 100 hektar janë tokë në pronësi tani të Bashkisë Islame, pra është një varkëf i lënë nga persona të ndryshëm, të cilët i kanë dedikuar kurek put institucionit të varkëfit për mirëmbajtjen, për financimin e nënpunësve të cilët kanë punuar, të cilët i kanë mbajtur gjallë institucionit, qoftë xhamin, qoftë qet, qoftë institucionin e Bashkisë Islame. Prandaj, nëse shohim këtë tabel, në një numër relativisht rreth 50.000 banor të koncentruar në për fshatra, sepse tani është fjala vetëm për tokë, për pronën e cila është tokë punuese, do shohim se është një sipërfaqe relativisht e mjaftueshme që sikur të menaxhohej, kuptohet mirë dhe të punohej, të jipej ajo me koncesion, do të rionte mjaft të ardhura për menaxhimin e këtyre objekteve për cilat biseduam pak më herë. Gjithashtu, ndoshta nëse hidhim një vështrim asaj se sa janë studiuar këto, unë kujtoj që e institucioneve qofshin lokale, qofshin nivel më të lartë, do të thotë edhe në Kosovë apo në Shqipëri, institucioni i varkëfit i është lënë pas dorë, do të thotë nuk është studiuar fare. Nëse lëm anash disa studime të profesor Kaleshit, në cilin edhe ka filluar jetën e tij akademike, ta quajmë kështu, duke studiuar varkëfnamet më të vjetra në gjuhën arabe, dhe që jep një historiat mjaft të thukt rreth institucionit të varkëfit në Troje Shqiptare, do të shohim se kemi mjaft për çfarë të studiojmë, por kuptohet që don një punë mjaft serioze, duke u luftuar nëpër arkivat e ku janë dokumentet, sepse këtë e dëshmon edhe një dokument i cili e dëshmon pronën e rënuar të varkëfit në Vjamër. Një dukuri, dhe nëse shohim tabelën, prona e varkëfit si pas mënyrës së shfrytëzimit, do të shohim se pjesa është varësisht nga një lokalitet në cilën pozitë geografike shtrihet. Për shembull, kemi pjesa dërmuese janë, do shohim Ara, Livade, Kullota, Pyje, e kuptohet vinë që edhe objekte tjera të cilat janë xhamia, apo edhe pse deri më tani janë numëruar edhe varrezat si pronë e varkëfit, e që ndoshta është çështje për të diskutuar se sa është pronë e varkëfit apo e institucioneve shtetërore.